Mirëmbrëma të gjithëve, jemi në Klinika 24 ne këtu flasim për shëndetin. Jemi me doktor Ilir Hasmuça nga Spitali Kontinental. Mirë se erdhe doktor, jeni mjek ortoped, kështu që ne sot do të ndalemi tek shëndeti të themi i kockave, ëh, i atij skeletit që mban të gjithë trupin ton. Të lutem. Faleminderit. Jo vetëm trauma të ndryshme, por edhe mosha mund të shkaktojnë probleme me kockat tona, sepse jemi mësuar që të trajtojmë probleme ortopedike vetëm kur kemi trauma, por jo, një pjesë e madhe problematikave vinë edhe nga mosha sipas bisedës paraprake që kemi bërë bashkë. Normalisht moshat e treta janë moshat që janë më të brishta, po themi, nga ana e sistemit muskuloskeletik. Po themi edhe kur themi të brishta, po themi që mund të dëmtohen me trauma me energji minimale. Pra ne nuk presim që të ndodhë një traumë ose të ndodhë një frakturë e kockave. Dhe më thonë, perceptimi jonë është që ndodhë kur ecim me shpejtësitë lartë, në makinë, në tren, duke vrapuar. Po ndërkohë të këto mosha, trauma mund ndodhi me energji shumë të ulët, që të thotë duke ecim në shpi, rëshket, bie me të ndenjur edhe, ja, ndodhi. Për shkak edhe të... Dhe nuk kalohet aq të themi kollaj sa një moshë e re. Absolutisht, nuk kalohet aq kollaj, sepse është biologjia e organizmit tregon që ka rënë. Pra një energji minimale të shkaktohet një traumë, një frakturë, tregon që organizmi nuk e ka më atë potencën dhe fuqinë. Për fatë keq plakemi. Plakemi, po e vërtetë. Kjo është. Doktor, ju kemi parë në momente pune me kamerën e News 24 në ambientet e Spitalit Kontinental. Ndjekim edhe kthehemi të fillojmë bisedë. Megjithatë, doktor, mjekësia ka përparuar gjithnjë më tepër edhe në ndërhyrjet kirurgjikale ortopedike, përdoren metoda të reja dhe tashmë nuk është më si dekada përpara. Mua më vjen mirë që ju sot keni zgjedhur foto konkrete që ne të pasqyrojmë të gjithë problematikën që do trajtojmë sot. Bëhen fjalë për të themi, ta them pak më kuptueshëm për të gjithë, ju do ta thoni termin mjekësor. Do mundohem ta shpjegoj. Thyerjet e pjesës së kofshës të themi apo edhe të legenit, sidomos në mosha të tretë. Ato që ju thatë, edhe një lëvizje vogël mund t'i shkaktoj tek kjo mosh. Dhe ju e quani fraktura proksimale e femurit. Do mundohem ta them nga ana mjekësore ose ortopedike termi i saktë frakturat proksimale të femurit. Kjo është për ne, për pjesën mjekësore. Po për njerëzit do themi që janë frakturat, pra thyrjet, dhe pjesa e sipërme e femurit, pjesa ku artikulon me legenin. Kjo që është pjesa po themi më vulnerabël, pjesa që në momentin që ndodh problemi, ka dhe shumë probleme të tjera mbrapa pastaj për pacientin, qëndron gjatë në shtratë, nuk lëviz, komplikacionet mund të jenë nga më të mëdhajat, prandaj është shumë e rëndësishme trajtimi i kësaj lloj patologjie, po themi, dhe të diskutojmë pse ka rëndësi që të ndërhyhet kirurgjikalisht. A të doja të thosha, mund të bëhet fjalë për një trajtim para prak të tyre, apo vetëm kur ndodhë kemi nevoj për operacion? Flasim për trauma të fresta, pra nuk po flasim për një problem kronik që pacienti thot që kam vite që është diçka që vjen papritur, pra po bën një jetë normale, ecën, bën aktivitetin të normal ditor, dhe ndodhë që me një rëshkitit të vogël në shpi, në banjo, në dhomën e gjumit, ku do, po themi, rëzohesh, ndjen një dhimit fort, e ka të pamundur që të ngrihet nga i pozicion, vjen në spital, diagnostikohet me një, po themi, tjesh një anamnes fillestare, biset para prake, si ndodhin gjarja, një
do më thënë një imazhëri e thjesht, një grafi e thjesht, plus klinika, simptoma që ka, dhe ne vërtetojmë shumë shpet, do më thënë, kush është problemi. Sepse dhe dhimbja është ajo çka e bën edhe situatën më të vështirë, se bëhet fjalë për dhimbje dhe prishet cilësia jetës përveç asaj që ju that, është imobilizimi apo qëndrimi në shtrat. Absolutisht, në momentin që pacienti ka dhimbje në atë region, ka të pamundur të ngrihet. Pse ka dhimbje? Çdo lëvizje që bën, i shkakton një dhimbje. Dhimbja normalisht të invalidizon, thyrja të invalidizon, i bie që të zësh krevatin. Por, në momentin që ne diagnostikojmë problemin, aty fillon pastaj edhe strategjia e mjekimit. Zgjidhja. Po, pak a shumë. Strategjia e mjekimit. Po flasim për moshën e tretë më shumë, sepse këto fraktura nuk është se janë ekskluziviteti moshës tretë, por kanë përqindje më të lartë. Te moshat e reja normalisht janë fraktura me energji të lartë, do thotë që aksidente, pra një energji shumë e lartë, nuk po flasim për moshat e reja. Po flasim për moshat e treta, për të parë se qa efekti ka edhe trajtimi kirurgikal i këtyre njerëzve, sepse problemi madhë është që trajtimi kirurgikal i këtyre synon që ti rikthej sërish në jetë, pra të pavarsohen. Ti bëj aktiv. Të pavarsohen dhe ti bëj aktiv. Aktiv. Mirë, para se të fillojmë një nga një me fotot që ju keni zgjedhur, unë do doja të kujtoja të gjithve paketat që ka përgatitur Spitali Kontinental për një gamë të madhe patologjisht dhe smundjesh, sepse e rëndësishme është gjithmonë të bëjmë kontrolet tek mjeku. Ndjekim edhe kthejmë në studio. Paketa endokrinologjike, diabetike, glicemi esëll, HBA, 1C, azotemi, kreatinemi, zgold ZKPT, bilirubin totale, acidi urik, albuminemia, konsult endokrinologu, qmimin ofert 5500 lek. Përfitoni nga ofertat e Spitalit Kontinental duke zgjedhur mjekët më të mirë dhe qmimin preferencial. Kujdesuni për shëndetin, rezervoni tani në 069-700-4000 ose në 069-700-1000. Adresa La Gjali Demi, Tekish Poligrafiku, Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental. Spitali Shqiptarve. Paketa endokrinologjike tiroide TSH FT3-FT4, ekografie gjendrave tiroide, konsult endokrinologu. Çmimin ofertë 6000 lekë. Përfitoni nga ofertat e Spitalit Kontinental duke zgjedhur mjekët më të mirë dhe çmimin preferencial. Kujdesuni për shëndetin, rezervoni tani në 069-700-4000 ose në 069-700-1000. Adresa La Gjali Demi, Tekish Poligrafiku, Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental. Spitali Shqiptarve. Paketa urologjike, ekografia abdominale, PSA, urin komplet, konsult me mjekun specialist, çmimi në ofertë 4000 lek. Përfitoni nga ofertat e Spitalit Kontinental duke zgjedhur mjekët më të mirë dhe çmimin preferencial. Kujdesuni për shëndetin, rezervoni tani në 069-700-4000 ose në 069-700-1000. Adresa La Gjali Demi, Tekish Poligrafiku, Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental, Spitali Shqiptarve. Si që thash me doktor Ilir Hasmuxhën, ne do të pasurojmë pothuaj se disa momente fotosh nga puna juaj e përditshme për të kuptuar më mirë. Pa dashur të trëmbim, se në përgjithësi kur japim foto... Ne jemi për të nëzirë. Jo, po, kur japim foto ndërryrjesh dhe operacioni, mundohemi ta heqim atë pjesën e gjakut, e kështu sepse janë edhe pak traumatike. Ndërkohë këtu nuk kemi, këtu thjesht do të shqerojmë rastë. Po shikojmë imazhëri. Normalisht tu kemi një grafit të legenit, ose të bëqinit, dhe në pamet parë duket një frakturë e qafës femërit. Më thënë, koka e femërit është shkëputur nga pjesa tjetër e kockës. Dhe normalisht duhet operuar. Duhet ndërhyrje, sepse shanset që të ngjisi vetë, po thuj se janë zero.
Nuk e di, nuk kujtoni moshën e rastit edhe ne ndërkohë ici me foto. Mosha, pa, është një rast, kjo është një rast, një zotëri që nuk po nuk është tamam te mosha e tretë, është mosha e mesme, 53 vjeç. Po ajo pjesa si zinxhir më bëri shumë për shtypje. Ajo është e veshje sipër. E veshje okay. Së pacientit, nuk që të mos të, po. Normalisht kjo është indikacion absolut për kirurgji. Sepse në të kundërt i smuri mbetet në shtrat. Të qëndruarit në shtrat një i smuri tillë ka më shumë dizavantazhe se sa avantazhe. Invalidizon, ka komplikacione që tek trombozat, që mund të jenë që te ansitë poshtme deri tek trombozat që prekin pulmonet, që mund të jenë jetë kërcënuese, qofse nuk ndërhyhet në kohë, që tek plagët në përtrup, sepse supozohet që do qëndrojnë në shtrirë. Dhe operacioni ka një qëllim madhor, të ngrihet sa më shpejt në këmbë, të aktivizohet sa më shpejt. Ky është qëllimi madhor. Ecim me foto ndërkohë? Tu jemi në një nivel tjetër. Jemi rast tjetër. Rast tjetër, linja e frakturës është pak më poshtë sa qafa e femurit dhe kjo quhet frakturë trokanterike. Është në një mosh 80 vjeç. A, mosh edhe më e thjeshtë. Mosh e madhe, po. Dhe kjo ka indikacion absolut për kirurgji dhe qëllimi edhe i herë është të aktivizohet, të ngrihet sa më shpejt nga krevati. Ecim me fotot? Po. Ndërhyrjet ja këtu? Një nga ndërhyrjet është, pra, teknikat operatore për këtë region janë disa. Kjo është një nga teknikat operatore që quhet osteosintezë interne me gamma nail, pra me një shufër metalike e cila futet brenda në kanal, pasi ne vendosim ose çojmë në vend pjesët kockore në anatominë vet. Pastaj fiksohet me dy vida një lart dhe një poshtë dhe kjo është teknika po themi golden standard, standardi i art. Më mirë, ë? Për arsye shumë thjesht sepse është mini invazive, nuk dëmtoj muskujt, nuk humbasim shumë gjak gjatë operacionit dhe rehabilitimi është shumë herë më mirë. Do me thënë që të kuptohet më mirë, përdoret një lloj shufre, shufër metalike, e cila nuk lëvizet rri aty për së jetën. Është material special që as nuk oksidohet, pra nuk ke probleme. Ka nevojë vetëm për një ndërhyrje apo për disa? Ka nevojë vetëm për një ndërhyrje. Vetëm për një. Sepse është një operacion që e mirë është kryet sa më shpejt. Mbas rrëzimit. Mbas rrëzimit, sa më shpejt të ndërhyhet, aq më mirë është për pacientin. Sepse është dhana psikologjike në mes, në momentin që ai po themi u rrëzua sot, u diagnostikua me frakturë, të nesërmen operohet dhe po themi mbas ditë ose të nesërmen tjetër është në këmbë me paterica. A pse dhe rehabilitimi është shpejt, i shpejtë me këtë metodë? Jo vetëm me këtë, po kjo është një nga metodat që normalisht rehabilitohet shumë më shpejt. Më shpejt se të tjerat. Jemi në një rast tjetër edhe këtu është një rast tjetër, edhe kjo është frakturë trokanterike e ngjashme si e para. Jemi në të njëjtën linjë, por çon ka dhe osteoporoz, sepse normalisht prandaj shkaktohen me energji të ulët, sepse është një kockë me cilëtet të dobët. Atëherë mbase duhet të themi që femrat janë më të rrezikuara se meshkujt, sepse gjithmonë në emisioni jemi mësuar të trajtojmë më me risk pjesën femrore për problemet e osteoporozës, apo kur vjen një lloj moshe pastaj barazohen gjinit në rrezik. Përgjithsisht janë femrat ato që vuajnë më shumë nga osteoporoza realisht për shkak edhe të natyrës femrore, për shkak të fiziologjisë tyre. Por kjo nuk do të thotë që nuk ka dhe meshkuj që ka osteoporozë, por e vërtetë është, domethënë femrat janë ato që preken më shumë. Eci më tutje me rastet që doktori ka sjell, kemi të bëjmë një teknik tjetër? Kjo është një teknik tjetër, kjo është teknik më klasik në fakt, quhet osteosintezë interne, domethënë fiksim kockor me DS, është një plakë që quhet dynamic hip screw, domethënë një plakë me një vit dinamike. Kjo vida e madhe në qafën e femurit është vit dinamike. Qëllimi, do të thonë, është teknik klasike që është përdorur përpara, përdoret edhe sot në Shqipëri. Realisht unë përmenda teknikën tjetër përpara, po përmenda këtë teknikën, por quhet ato quhet të mini invazive, është pak më shumë e njëjta gjë dhe kjo. Jo, kjo është pak më invazive sepse kemi një hapje më të madhe gjatë operacionit. Dëmtojmë pak më shumë muskujt, rehabilitimi ndoshta është pak më ngadalt edhe më
fiks pak me ngadalë, po të themi, po... Ndo më shumë ko, pra nuk e kemi që të nesër me në këmë me paterica, këtë rast. Paka shumë, po. Bëhet fjalë për një bësh... vid, that, edhe një plak. Ndërsa në rastin e parë kishim një shufër. Një shufër, po. Në vërtetës. Por, duhet themi edhe diçka tjetër, që rastin nuk i ngjan rastit, dhe ne normalisht, para se të vendosim për teknikën operatore, studiohet rastin në kompleksitetin tërsi. Dhe pastaj vendosim për teknikën operatore, sepse jo të gjithë janë të përshtatshëm për një teknikë të caktuar operatore. Pra me të shkuptoj unë, çdo rast studiohet më vete, mblidhet ekipi, studion metodën më të mirë për të patur pastaj edhe një trajtim. Qëllimi është të zgjidhet teknika më e mirë për pacientin që e rehabiliton më shpejt, e ngren më shpejt në këmbë, e pavarëson më shpejt dhe e kthen aktiv. Qëllimi është, pra ortopedia në fakt, trauma ortopedisë dhe ortopedia si shkencë ka si qëllim realisht përmirësimin e cilësisë së jetës. Ky është synimi madhor i ne shumë rrallë kemi po themi patologji që janë vërtet jetë kërcënuese në moment. Dhe invalidizuese. Invalidizuese po, jetë kërcënuese në moment, akute, i kemi shumë të rralla. Pra po themi, kjo lloj frakture, kjo thjesht të invalidizon, por nuk është se të rrezikon jetën aty momentalisht. Pra po themi, kemi emergjencë, duhet ndërhyjm, po themi, për punë minutash. Pra ne kemi, na lihet pak kohë që ta studiojmë rastin, të marrim vendimin më të mirë të mundshëm, por pa tjetër duke ndërhyrë sa më shpejt edhe mund. Pra nuk është një urgjencë mjedisore si në rastet e infarkteve apo absolutisht. Insulteve cerebrale, por gjithsesi duhet marrë vendimi i shpejt për cilën metodë në mënyrë që pacienti të ketë mundësi të rikuperohet. Bëhen jetë kërcënuese në momentin që operacioni vonohet, po themi, qëndrimi në shtrat është për një kohë më të gjatë, në atë moment, pa tjetër që bëjnë jetë kërcënuese, sepse shtohen rrisjet për tromboza, si që ta, shtohen rrisjet për dekubituse, shtohen rrisjet për shumë komplikacione tjera që vinë pastaj shkak pasoj. Edhe këtu është përdorur metoda me vid që ju përmëndë. Edhe këtu është përdorur njëta metodë, sepse, do më thënë, është metoda, e thash, për parë, është golden standard, por nuk është e vetëm, kemi edhe metodën tjetër që do flasim pak më. Dhe si në rastin e shufrës edhe kjo vida që ndronë përgjithmonë aty, pastaj? Përgjithsisht, materiali që përdoret është titan, e cili edhe mund të ndronë aty, të nuk e pasin dhe probleme. Se dua që të jemi të qartë, nëse nashik... Sidomos kur flasim në moshat e treta, një operacion tjetër do ishte i tepruar mbrapa, kështu që... Pikërisht prandaj edhe pyeta, bëhet fjalë për disa faza ndërhyrje, apo dhe me një fazë... Është vetëm një fazë ndërhyrje. Jemi në të njëjtën metodë, me të shohë jemi në të njëjtën metodë. Është njëjta metodë. Ecim edhe më tej gjithsesi rastet që ju përmendët e theksuat që ishin në mosha mbi të 60, atë edhe madje përmendët edhe rastin e një 80 vjeçari. Dhe këtu jemi përsëri. Edhe kjo është një gjë thjesht po i po thjesht është një pacient tjetër, kjo është pa të themi. Tani kjo është një teknik tjetër. Këtu kemi një metodë tjetër. Deri tani un kam fiksuar dy metoda, kjo është tre. Faktikisht kjo është metoda e një zotërie 53 vjeçare që ishte përpara. Normalisht kur janë mosha pak më të reja, ku shanset që ajo kocka të ngjisi ose të shërohet, pa tjetër që duhet i japim një shans që të bëjmë një sintez të tjilë. Dhe kjo është një sintez mini-invazive me tre vide të kanjulluara, sepse qëllimi, sidomos të moshat e mesme, se po flisim për moshat e treta, për të moshat e mesme, nga i herë qëllimi është që të ruajmë në maksimum materialin e vetë biologjik, në të rast kockën e vetë. Sepse i kursejmë pacientit shumë mund, i kursejmë disa operacionet të tjera, kështu që normalisht pa ne thashtë dhe për pare që rastin nuk i ngjan rastit, dhe është i personalizuar mosha nuk i ngjan moshës, sepse ka disa kriterë realisht ku ne vendosim për teknikën operatorë. Ndërko, ajo që më vjen mirë ishte që për këto moshat të mesme që ju përmëndët pas ka shanse rikuperimi të materialit fiziologik. Po jemi moment pune. Një nga momentet e ndërryrës, ato momentet që unë thash që zgjasin me orë këto operacione, doktor, sepse në vartësi të metodës në base... Operacionet tona zakonisht zgjasin të rreth një orë gjysë, dy varet, të vëdhën varet nga
nuk ka një kështu një po themi një orar fiks. Ne dim kur futemi, por nuk dim kur dalim. Po pikërisht se kjo është ajo pyetja me zakonshme, besoj që bëjnë edhe familjarët, që sa do zgjasin. Po. Edhe këtu si kjo është po një teknikë realisht, po niveli i frakturës është pak më poshtë, quhet subtroganderike. Dhe pra nuk është kjo pjesa këtu e sipërme, është pak më poshtë. Po flasim po për tjetrin region. Dhe këtu edhe këtu e kemi zgjidhur po me këtë, me Gamma Nail, me këtë Golden Standard, po ky është një pacient shumë herë më i ri në fakt, më tepër po e demonstrojmë si teknikë, si metodë, jo. Më vjen mirë që janë futur këto metoda të reja sepse e thashë edhe në fillim dekada përpara nuk mund të bëhej fjalë për këto metoda apo jo, doktor? Patjetër, mjekësia dhe ortopedia vetëm sa vjen edhe metodat sa vjen edhe përmirësohen. Përmirësohen, dalin teknika të reja. Normalisht thash, qëllimi është të përmirësohet cilësia e jetës. Te këto mosha, qëllimi është të operohen sa më shpejt nëse gjendja e përgjithshme gjithmonë nëse gjendja e përgjithshme ja lejon. Sepse po flasim për, sidomos për moshën e tretë, po flasim për pacientë të cilët mund të jenë që mund të kenë plot sëmundje të tjera shoqëruese. Sëmundje shoqëruese, atë doja të thosha. Sëmundje shoqëruese realisht nganjëherë dhe kondicionojnë edhe ndërhyrjen kirurgjikale, sepse e para do jetë në anestezi. Anestezia do të thotë që do marrë drogra të tjera, pra duhet para se të futemi në operacion. Ai pacient nuk është se do bëj vetëm vizitën ortopedike që të jo, ka një konsultë të tjera me anestezistin, një konsultë kardiologu, pneumolog nëse ka, një endokrinologu nëse vuan diabeti. Ampiksia e gjakut, të gjitha këto. Dhe një kompleksitet gjërash dhe do merret një vendim në ekip, po, absolutisht. Ecim më tutje, edhe shohim edhe fotot e tjera. Teknika tjetër pastaj është protezimi parcial. Pra do thot kyçi. Në fakt ne si popullat këtë pjesën e protezimit e kemi si duket veshi pranon më shpejt. Shiko, realisht ne tentojmë ose më saktë kur janë mosha të tretë që kërkojmë që të riabilitojmë super shpejt. Po themi ndoshta protezimi parcial është një teknik shumë e mirë. Për arsye shumë thjesht sepse ti në momentin që ndron atë kyçin dhe vendos këtë protezën, pra kyçin artificial, pacienti që të nesër... Ajo pjesa që duket me të bardhë është proteza. Është protezë parciale, po, protezë e pjesëshme. Dhe ajo normalisht i jep mundësi të smurit që të nesër nëse gjendja përgjithshme e lejon, të mund të peshojë. Të ngrihet me paterica. Të ngrihet në anën e fizioterapistit, patjetër që në anën e fizioterapistit, pra nuk jo vetë, me ndihmën e tij të peshojë, të ecit, të filloj të lëvizi. Dhe kjo është metodë shumë e mirë. Dhe një rol mbase që unë doja ta pyesja, ju u thatë rikuperimi shumë i shpejt edhe ajo ngritja në këmbë edhe në rastet e mini invazive, ndërhyrjeve edhe 24 orë më pas. Megjithatë, rehabilitimi duhet jetë goxha i gjatë dhe roli fizioterapisë mbase duhet të theksuar këtu. Shiko, kirurgu mund të jetë shumë i mirë. Pa mund të ketë duart e arta, mund të bëjë një punë të jashtëzakonshme, por materialet po janë, metodat janë, implantet janë, metodat janë, kushtet janë, por pa një fizioterapi të mirë, do të puna është gjysmake. Sepse ne me shaka themi ngjëherë që ortopedi ka për detyrë të fiksojë një kockë, edhe kaq, jo, nuk është vetëm kaq. Do të thonë, me gjithë është mjek që e shikon pacientin kompleksitet. Nuk shikon vetëm atë pjesën e regionit ku kemi. Dhe ndjek. Patjetër që ndjek. Ndjek me analizat përditshme, ndjek me rehabilitimin, sepse rehabilitimi është gjë shumë e rëndësishme. Nëse ne e kryejmë operacionin, pra bëjmë protezim parcial, bëjmë këtë Gamma Nailin ose DS-n, çdo metodë që përdoren. Nëse nuk arrim të rehabilitojmë pacientin, do thotë që puna është gjysmake. Qëllimi nuk është përmbushur, sepse i thatë është absolutisht, qofse nuk pavarësohet. Kthyerja aktiv. Qofse nuk ngrihet në këmbë, qofse nuk bën paktën të filloj të bëj atë jetën e vet që bënte përpara, po themi të shkojë te tavolina të hajë, të vishet vet, të lahet vet, po themi nuk ja kemi arritur qëllimin. S'ka kemi arritur qëllimin. Mirë, më vjen mirë që theksuat edhe rolin e punës në ekip mbi të gjitha. Na duhet të bëjmë pak publicitet, për para ndjekim ofertat promocionale për kujdesin për të gjithë fëmijët, apo moshat pediatrike, si që i quan ju, publicitet dhe rikthehemi sepse kemi akoma shumë për të thënë. Ejani
tani përfitoni nga ofertat e Spitalit Kontinental për të vizituar fëmijët tuaj. Nxitoni të rezervoni vizitën tuaj me mjekët pediatër në spitalin ton. Paketa pediatrike 1 përfshin gjak komplet, feritin, urin komplet, feqe e parazit, vizit pediatrike. Çmimi në ofertë 3.100 lekë. Për më shumë informacione dhe për të rezervuar vizitën tuaj me mjekun pediatër, kontaktoni në 069-704-1000 ose në 069-701-1000. Adresa Lagja Alidemi, tek ish poligrafiku Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental. Spitali Shqiptarve. Ejani përfitoni nga ofertat e Spitalit Kontinental për të vizituar fëmijët tuaj. Nxitoni të rezervoni vizitën tuaj me mjekët pediatër në spitalin ton. Paketa pediatrike 2 përfshin gjak komplet, feritin, PCR, glicemi, bilirubin totale, zgot, ZGBT, azotemi, kreatinemia, vizit pediatrike. Çmimi në ofertë 5.400 lekë. Për më shumë informacione dhe për të rezervuar vizitën tuaj me mjekun pediatër, kontaktoni në 069-704-1000 ose në 069-701-1000. Adresa Lagja Alidemi, tek ish poligrafiku Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental. Spitali Shqiptarve. Për të parë gjendjen e mushkërisë çdo ditë të javës, nga ora 8 e mëngjesit në orën 8 të mbrëmjes, skaneri i mushkërive kushton 9.500 lekë, shërbim cilësor dhe aparatura të teknologjisë bashkohore. Për më tepër informacion apo për të rezervuar orarin tuaj mund të kontaktoni në 069-701-1000, në 069-704-1000 dhe 069-705-1000. Adresa Lagja Alidemi, tek ish poligrafiku Tiran. Spitali Kontinental. Për ju, për familjen, për jetën. Spitali Kontinental. Spitali Shqiptarve. Jemi përsëri në studio me doktor Ilirin, kemi folur për gjatë gjithë pjesës së parë, duke demonstruar dhe raste konkrete të thyerjeve të pjesës së themi të kofshës deri tek legenit, të cilat çojnë edhe në invalidizim, sidomos të moshave të treta. Doktori përmendi të gjithë ndërhyrjet bashkëore, dhe ajo që në fakt mua më bëri përshtypje ishte ai ngritja në këmbë, qoftë edhe me paterica brenda 24 orëshit të parë, me ato materiale dhe metodat që ju mendon, sigurisht që mund të jenë të kushtueshme, po bëjnë që të kemi një jetë aktive tek pacienti. Ne përmendëm edhe më parë që thamë që qëllimi është të përmirësojmë cilësinë e jetës së pacientit. Por, doktor, për paritur të ato që ne përmendëm të ato thyerje, do doja të flisnim pak për një jetë të gjatë që ka bërë një individ, për një jetë të gjatë që ka bërë ky person. Jo të gjithë e kanë rrezikun tu shkaktohet një fraktur, tu shkaktohet një thyrje. Mbase disa persona janë më të rrezikuar, siç ata që ju përmendët që mund të vuajnë nga osteoporoza, kemi në fakt edhe sëmundje të tjera reumatizmale që shoqërojnë personat gjatë gjithë jetës. Po, përgjithsisht. Fakt, mendum që të flasim pak edhe për probleme që janë shumë prekshme nga njerëzit, sidomos mosha e mesme e lartë, siç janë problemet reumatizmale prapë të të artikulacionit kokës së femoralit, ose krokës, ose kokor dhokut, por edhe të gjurit. Këtu po flasim për kokës artrozat, ose për... Kemi të pjesa e sipër. Pjesa e sipër me legenit. Kokën artroza kemi gjurin, pas. Kokën artroza kemi gjurin, po. Dhe kokës artrozat janë, është smundje degenerative e kyçit ose të artikulacionit kokës së femoralit. Që do thotë, me kalimin e viteve, artikulacionis, në mos pjesa e lëmur, e kartilagove, hapsirë artikulare, likidi intraartikular, ky lëngu sinovial që e lubrifikon artikulacionin, me kalimin e viteve, fillon dhe paksohet, fillon humbet elasticitetin, fillon humbet lëmueshmërinë, fillon dhe humbet lubrifikimin, fillojnë procese inflamatore, të cilat çdo herë që përsëriten, gjithmonë lën një shenjë.
Dhe me kalimin e viteve ndodhë që artikulacioni fillon blokohet, fillon dhemb, fillon kufizon lëvizjet, dhe kjo me kalimin e kohës prap çdo në cilësinë e jetës, sepse një njerëz që ka këto probleme, patjetër që do jetë më i brisht edhe më... Përveç se më i rrezikuar për të bërë nga një rrëzim një thyerje, apo varet kjo? Më tepër... Me dhimbja, po më shoqëron se dhimbja. Ajo që i shqetson më tepër është dhimbja. Dhimbja dhe kufizimi i lëvizjeve. Dhe patjetër dhimbja dhe kufizimi i lëvizjeve barazë me një cilësi jete më të mirë. Edhe një, ajo që thoni ti, më pëlqeu se termini pavarësi e vogël, ose ajo pavarësia e kësaj moshe është shumë e rëndësishme. Ajo është edhe gjithsesi shenjat mund të jenë më të hershme. Rekomandoni një vajtje ku të themi te reumatologu apo te ortopedi, kudo që të jetë. Absolutisht, shiko. Reumatologu dhe ortopedi, po themi, reumatologu nuk e bën dot ortopedin. Ortopedi mund ta bëj reumatologun. Po themi që momentin që reumatologu e ndjek për kohë gjatë, sepse këto janë smundje degenerative kronike. Sikur të vinë një mjek reumatolog, të do thotë vazhdoj pjesën tjetër. Gjithsesi e rëndësishme është të punohet bashkë. Absolutisht, është prapë konsultat për bashkë. Po themi, në momentin që reumatologu ka mbaruar të gjitha, po themi, trajtimet e veta, vjen një moment i thot, shko dhe bëj një vizitë me një ortoped, sepse po shikoj që nuk e përballojmë dot. Domethënë, tamam si quhen degenerative. Degenerative, po janë progresive, janë probleme që vijnë dhe vetëm agravojmë. Ne nuk po themi që i ndalojmë dhe i shërojmë me medikamente. Ne me medikamente ose me fizioterapi ose me metode të tjera, ne nuk bëjmë që tjetër, vetëm se ngadalsojmë progresin. Stopojmë progresin. Ngadalsojmë progresin, se po ta stopojmë më shumë mirë. Ishte shumë më mirë, a? Thjesht ngadalsojmë progresin e kësaj e këtij problemi. Do të thonë, unë arrita të kuptoj që asnjëherë nuk mund edhe të pretendojmë ti stopojmë. Problemet thjesht do të ngadalsojmë. Thjesht ne ngadalsojmë. Ngadalsojmë duke mbi të gjitha duke disiplinuar pacientin. Sepse shumica e njerëzve që vuajn nga këta janë njerëz, po themi që ndoshta janë mbi peshë, ndoshta kanë bërë punë të rënda fizike, ndoshta akoma mbajnë pesha të rënda, po themi, po pesha nuk janë vetëm të marrësh një pesë mikurriz, kupton? Ka ca raste për shkakun se kanë moshat e mesme që mund të jenë mbi peshë trupore, por bëjnë edhe aktivitetin e vet fizik. Bëjnë edhe punë të shtëpisë, bëjnë edhe ngjitje, hypin edhe ngjitje shkallë, domthonë ka një seri gjëra që kur bëhen bashkë, pastaj japin gjithë klinikën. Janë indikacion për të pasur problematik. Janë dhe probleme, gjuri në fakt njihet më shumë si një shenjë pleqërie, ta themi. Gjunjët. Me janë bllokuar gjunjët. Me shaka i themi ndonjëherë njerëzve kur vinë për vizitë, i pyesin për moshën, dhe i themi, po sa vjeç je? Thotë 50. Okej. Shofim një grafi të gjurit dhe themi, ju jeni 50, por gjurit juaj është 60 vjeç me shakadën. Për fatë të keq, për fatë të keq. Për të reguar që konsumi i gjurit është shumë i madh dhe në vitet e arshme mund të presësh, mund të kesh më shumë probleme me të. Ju rekomandoni në momentet e fillimit të dhimbjeve probleme, direkt vajtjen tek mjeku për të diagnostikuar të paktën. Pa tjetër, absolutisht. Një pjesë e njerëzve i neglizhojnë ca këmbana të vogla alarmi që mund t'jenë në vitet para arse. Unë për para thashë, kja, këtu jemi në rast një gonë artroze... Të gjurit, kemi një problemi gjurit. Mostemi që është një stat super të avancuar, e këpton, ka shkuar në ankiloz, ankiloz dhe thotë, Ngrënje? Bashkimi kockave, po themi, ose humbje totale e lëviz shmërisë së kyçit. Po, desha të thoja që ka një pik organizmi jonë. Një moment caktuar ka ca ekuilibra. Proceset degenerative dhe proceset regenerative, një moshë caktuar, mbizotrojnë këto regenerative. Do thotë që çdo dëmtim që ndodhë në për kyçet tona, organizmi është në gjëndje që ta riregulloj ashtu si qishtë. Pastaj vjen një farë moshe që çdo mikrodëmtime që bëhen, organizmi nuk është në gjendje nuk e rikuperon dot më. Ti rikuperoj 100% dhe i le procese për gjysmë. Është se është ligji i jetës, nuk fiks fare, është ligji i jetës. Nuk kemi dhe po them, po thoja, sepse po thoja që... Po këtu, çfarë ndërhyrje bëhen për këto rastet e gjurit? Tashi, normalisht, metodat e trajtimit janë disa.
Siç edhe ajo, siç edhe ato që u përmendë? Po, bukur, filloj me, do më thonë, fillimisht, në qofë se jemi në fazët e para, gradë e parë, ose sa po ka filluar, pa tjetë që do të tentojmë e para disiplinim, do të thotë të flasim me pacientin dhe të disiplinojmë se si duhet jetoj, pra, nësë duhet mbaj pesha, duhet birin nga pesha, duhet u shqehet mirë, nuk duhet ta mbi ngarkoj vetën e vetë me punë të rënda fizike, e para dhe e dyta marrja e disa medikamenteve të cilat qoftë anti-inflamator për të ulur, po themi, inflamacionin. Nga dalësuar, se mësova tani procesin. Anti-inflamator, por edhe ushqyes, po themi, për kërcet e artikulacionit. Kjo është hapi parë, do më thënë qëse, dhe këto gjitho procese që unë po përmend, këto janë të gjitha për të nga dalësuar procesin. Dhe personin fjalë duhet kuptoj të njohi vetën e vetë. Në momentin që fillon një dhimbje minimale, aty do thotë që e ka tepruar diku dhe duhet të rikthehet atyre këshilleve që dhamë përpara. Ndërsa, trajtimi përfundimtar realisht për këtë rast ose për koksartrozën është trajtimi kirurgjikal dhe trajtimi më, po themi, ai që i vendos kapakun e vulos është ta protezosh. Protezimi. Protezim total ose protezimi pjesëm, po në përgjithësisht koksartrozat kërkojnë protezim total, sepse është i prekur edhe koka e femurit, është i prekur dhe acetabuli ose foleja. O, gjuri, edhe gjuri? Edhe gjuri, gjuri normalisht në varësi të gradve mund të përdoret edhe protezim parcial, unikondilari, themi ne. Përgjithsisht në Shqipëri, ne nuk është se kemi qef të përdorim, realisht, në botë, si të mos gjemë një përdorim shumë. Përse është metode ndërlikuar? Jo, nuk është ndërlikuar, po realisht janë operacione që kanë kosto. Kosto, kështë. Dhe normalisht nuk mund t'i thush një pacienti që do tentojmë këtë gjë për para, pastaj po nuk shkoj mirë kjo, do bëjmë dhe gjë tjetër. Këtë tjetër, do më thamë. Tentojmë nga erë të gjejmë një të mesme, sepse normalisht do ja përshtatësh, realisht edhe kontekstit ku jetojmë. Edhe individit, do ndajmë disa mesazhe bashkë, ato që janë sa për të dhënë një këshill apo të themi një rekomandim. Sepse ne nuk vëmë do diagnoza, kam njëri unë tim që ka lindë me mungesë kockë në zonën e legenit dhe ka vëmë protezë, por ka probleme sërisht, ka humbur dhe një nervë, ndërhyjnë edhe neurologu. Mbase, e ka dhimbje, nuk i vjen ndjeshmëria, si mund të marë, nëse kuptojmë dhe që ka nga raste. Kam përshtypjen që po flasim për një personi cili ka lindur me një distezit të artikulacionit kockës femorale, pra me një zhvillim të jo normal të qënë lindje, dhe me kalimin e kohës ka bërë koksartroz, që kjo është të në raset më të vështira, në fakt. Është ndërlikuar situata me këtë humbje në nervët? Ajo thotë që ka bërë një protezë, ndoshta, ajo shofë që ka humbër një nervë, po nervi kryesor që është aty është nervi shiatik, është nervë shumë i rëndësishëm, në fakt, po nuk e di pse mund këtë ardhë, realisht, nuk është fort i qartë në. Do me thënë nuk kuptohet humbja e nervit, është nga ndërhyrja, nga koha, nga ndërhyrja, nga koha, pa është nuk e qëndu. Këtës nuk e rritë ndaj. Gjithse si, nëse ka dhimbje, unë, doktor, do t'i sugjeroja që pa tjetër duhet shkoj tek mjeku, se ajo që themi në gjithë emision është të eliminojmë dhimbje, dhe përmirësimin cilësisë e jetës. Po patë dhimbje, cilësia e jetës është e ullur, a? Pikërisht për këtë. Ecim tek mesazhet tjetër. Nëse jemi, më dhëmë kraun në një pikë në kockë. Nuk kemi të dhëna fare këtu. Oke. Nëse nuk largohet dhimbja, vetëm tek mjeku pas taj. Do ishte shumë mjenë që se do i bonin vizitat shu online, po... Jo, jo, nuk bëm do të diagnoza në studio. Duhet prekit në Chicago. Pra ndaj edhe gjithmonë themi për atë kontaktin fizik me pacientin, sidomos për gjatë këti viti ku shumë persona u trajtuan të themi edhe me online, për vetë lojnë e virusit që ishte... Parne po themi që ne, dhe më thënë, mjekësia është shkencë, nuk është shkencë eksakte, është shumë relative. Jo 2 plus 2 bën 4, mund të bëjtë... Ajo anamneza shumë rëndësishme. Absolutisht. Kam tipi në fund shpinë, do la merë një diskale, nuk e di, 5-10. Duket se jemi pak në fushën e neurokirurgëve. Neurokirurgët, vetëm një këshilla tërë, më rishtrirë, kam bërë rezonancën, më ka dalë kjo gjë, doktorim taj që si e për operim, duhet të pushosh, pyte... Mund të bëj fizioterapi në këtë kushte apo më sforcojnë më keqë? Mund të pyesi mjeku në fakt? Realisht, është neurokirurgu e që e vendosën që a nivellës janë është hernia diskale, realisht. Dhe nësë është në gradë, të më thënë, nuk kemi hernia shumë të agravuar, po themin, do është ta fizioterapia, do ishte ajo që
do e lehtësonte. Do e lehtësonte. Por që nuk po duhet i kaloj kompetencat. Gjithsesi doktor Iliri e tha që në fillim që ne çdo rast më vete e trajtojmë personalizohet. Absolutisht. Personalisht, ë. Ndoshta kjo do ishte është pak inovatore kjo që them unë, duhet pak edhe utopike, po e mirë është pacienti është unik, realisht. Edhe trajtimi, edhe strategjia realisht duhet të jetë personalizuar. Edhe ardhmja e mjekësisë me çfarë trajtojmë në emision dhe ftojmë është sidomos të trajtuarit sipas të ADN-së përkatëse dhe analizat gjithmonë vinë edhe duke kërkuar në këtë drejtim, Doktor, unë të falenderoj që ishe, u përpoqëm të japim disa mënyra trajtimi edhe konkretisht për të parë. Megjithatë ajo që unë kuptova nga emisioni ishte që çdo rast më vete trajtohet specifikisht me një ekip më vete dhe duhet ndërhyrë sakt dhe shpejt, jo me urgjencë minutash, por disa orësh për të marrë vendimin e duhur. Këshilla për të gjithë popullatën dhe për moshën e tretë, megjithëse. Mosha e tretë, normalisht nëse e tham edhe përpara që këto lloj frakturash janë ekskluzivisht, po themi, në përqindje më të madhe të kjo moshë. Dhe normalisht, trajtimi kirurgjikal që ne e rekomandojmë vetëm për njerëz që janë shumë të thjeshtë. E para, ta rehabilitojmë sa më shpejt, ta kthejmë sa më shpejt në aktivitetin e vetë normal dhe të minimizojmë komplikacionet. Sepse një smurë që në rrimë për kohë të gjatë në krevat, shanset për komplikacione madhore, qofte dhe fatale, janë shumë të lartë. Kështu që jo se nëse ne bëjmë operacionin, këto gjëra bëhen zero, por minimizohen. Dhe ka mundësi shushë, dhe ka mundësi të ne po themi jetën na jep tjetër kush, jetë gjatësinë na jep tjetër kush, paktën ne të bëjmë të mundur që atë kohë që jetojmë ta jetojmë cilësisht mirë. Të zgjedhim cilësinë e jetës. Përmirësimin e cilësisë. Falenderoj doktor që ishe këtu. Mirë fundi i emisionit, ju kujtoj ritransmetimin sot në orën 24 dhe titullin e diel në orën 12:45, ne shihemi javën tjetër.